gëlletje për të gjithë. Oj ka nga ka on nga Itali. Ja sot më të rajtë, së stë gjithë lindjen e 16. Oj që mirë se nga kira orë. Mirë se zita, falimderi. Shkëse se në të kalojnë a shumë një mirë. Më të rëndë dhe të pasore. Më të rëndë dhe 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 Si jemi pas pak. Në mazave, prejve mlindje, sti kur ndave. Kam harru konge me djepit, tu je curru kvet kur pejetit. Tjena qu fone në këto shtete, tjena mode, tjena tete. Dhe dashur, fjalët janë të parta për të thënë për ty. Ne ke ditë e veçat të ndën. Unë të rëjë shëndet gjumëturi, shovë dhe ditë e jetës të ndën, të gjumëtur. Edhe pse jemi largë, unë të kam gjithmonë e zemër. Dhe prej largësis të përqafoj dhe të them që unë të dua shumë. Dhe jam me fatë që kam një teze dhe me mund dhe flasë për ty. Çdo gjë e mundshme, e gjej mbështetjen të këtë. Për çdo gjë me duhet mua, faleminderit për çdo moment të kaluar bashkë me ty teze. Urime ditëlindjen e pritsh edhe shumë e shumë tjera të lumtura me gjithë neve, të dua shumë, të dua pa fund. Besa, Ariana dhe Aurora. L'arte e moj nanem, djeli nuk më ngram, kur zgjohem nga gjumi e ty.